zonja kryetare, të nderuar deputet të antar të komisionit jashtëm, është nder dhe vlerësim të jem për para jush në cilësin e kandidatit për ambasador të Republikës së Shqipërisë në Emiratet e Bashkuara Arabe. Duke vlerësuar lartë këtë mundësi, dëshiroj që në kryet herës të theksoj se jam e motivuar për të punuar në zhvillimin e mëtejshëm të marrëdhënieve dypalëshe dhe për të vënë për para vetes objektiva të qarta dhe realiste. Dëshiroj të vlerësoj se marrëdhëniet midis Republikës së Shqipërisë dhe Emirateve të Bashkuara Arabe janë tradicionalisht mira dhe miqësore dhe një rëndësi të veçantë si në dimensionin politik, ashtu dhe në atë ekonomik. Më lejoni të konstatoj shkurtimisht aktualitetin politik dhe ekonomik të marrëdhënieve dypalëshe me Emiratet e Bashkuara Arabe, si dhe objektivat e punës për të cilën angazhohem të punoj në rast se konfirmohem nga ju dhe nga Presidenti i Republikës. Marrëdhëniet politike. Marrëdhëniet diplomatike midis të dyja vendeve janë vendosur 30 vite më parë dhe deri më sot marrëdhëniet kanë njohur zhvillime pozitive, duke u karakterizuar nga një trend gjithnjëherë në rritje. Nga të dyja vendet, në nivelet më të larta, marrëdhëniet dypalëshe vlerësohen si marrëdhënie shumë të mira me një agjendë solide dhe të qëndrueshme bashkëpunimi. Konsiderohet se zgjerimi i marrëdhënies në fusha të ndryshme të interesit përbashkët është në dobi të dy anëshme. Palët janë të përkushtuara për të ndjekur një platformë konkrete projektesh bashkëpunimi dhe janë të gatshme të rrisin përfitimet ekonomike, teknologjike dhe sociale që rrjedhin nga zbatimi i marrëveshjeve dhe memorandumeve të bashkëpunimit. Të dyja vendet bashkëpunojnë ngushtë jo vetëm planin dypalësh, por edhe në atë shumë palësh. Këtu vlen të përmendet bashkëpunimi në kuadër të Këshillit të Sigurimit, ku të dyja vendet bashkëpunojnë intensivisht sa i takon mbështetjes së kandidaturave reciproke, hartimit dhe lançimit të rezolutave, si dhe iniciativa të tjera diplomatike për ruajtjen e paqes dhe sigurisë globale. Objektiv dhe synim punën time do të jetë ruajtja dhe forcimi i mëtejshëm i nivelit bashkëpunimit me interes të përbashkët, ruajtja dhe intensifikimi i kontakteve politike të gjitha niveleve, forcimi i bashkëpunimit në kuadër të organizatave ndërkombëtare dhe nismave shumëpalëshe, forcimi i bashkëpunimit midis Kuvendit të Republikës së Shqipërisë dhe Këshillit Kombëtar të Emirateve të Bashkuara Arabe. Marrëdhëniet ekonomike janë një dimension shumë i rëndësishëm në marrëdhëniet tona dypalëshe. Rezultatet e bashkëpunimit ekonomik dypalësh kanë njohur zhvillim dhe kanë kapacitet dhe perspektivë të qartë për të forcuar më tej. Ka lindur nevoja për avancimin e mëtejshëm të shkëmbimeve tregtare dhe të bashkëpunimit ekonomik. Ekzistojnë të gjitha hapësirat për të rritur shkëmbime tregtare, pasi potencialet janë të mëdha. Në fushën ekonomike, të dyja palët po punojnë ngushtë për organizimin e takimit të parë të Komitetit për Bashkët Ekonomik. Në vitin 2022, shkëmbime tregtare kapën vlerën e 18 milion eurove. Eksportet tona rreth 9.5 dhe importet rreth 8.5-9 milion. Marrëdhëniet shumë të mira politike krijojnë hapësirë për rritjen e shkëmbimeve tregtare dhe zhvillimit të bashkëpunimit ekonomik dypalësh. Tematika e bashkëpunimit ekonomik do të duhet të diskutohet gjerësisht dhe praktikisht në takimet dhe forumet e përbashkëta të biznesit apo takimet e dhomave respektive të tregtisë, të industrisë, si dhe agjensive të nxitjes së investimeve të biznesit. Referuar Agjencisë Regjistrimit Biznesit, në vendin tonë ka 71 biznese emiratase, ndërsa stoku i investimeve direkte të emirateve në vendin tonë vlerësohet në 28 milion euro. Projekti i madh i portit Durrësit është momenti më i suksesshëm i bashkëpunimit ekonomik dhe i tërheqjes investimeve në sektorin e turizmit elitar, duke i hapur rrugë projekteve të tjera në fushën e infrastrukturës turistike që do të shërbejnë objektivit tonë për ta kthyer vendin në destinacion kryesor të turizmit në Mesdhe. Objektiv dhe synim në punën time do të jetë ngritja dhe funksionimi i strukturave të rregullta, mekanizmave dhe bazës ligjore në funksion të forcimit të bashkëpunimit ekonomik dypalësh. Mbajtja e takimit të parë të Komisionit për Bashkët Ekonomik. Do të inkurajoj të punohet më shumë në fushën e investimeve emiratase në infrastrukturë, energjetik dhe turizëm. Do të punoj për intensifikimin e bashkëpunimit me fondin e Abu Dhabit përmes programeve dhe projekteve konkrete. Marrëdhëniet konsulore përbëjnë një tjetër dimension në marrëdhëniet dypalëshe. Me Emiratet e Bashkuara Arabe vërehet një numër i rritë në rritje i shtetasë shqiptar rezident dhe një numër i madh i turistëve nga vendi ynë. Megjithëse jo në të njëjtin nivel, numri i shtetasëve emiratas që vizitojnë vendin tonë ka njohur rritje.
sjellën vëmendje se prej muajit prill 2023 janë hequr vizat për shtetasit të dy vendeve. Konstatohet një numër rritje i shërbimeve të ndryshme konsulore për shtetasit e huaj rezident në Emiratet Bashkuara Arabe. Objektiv dhe synim në punën time do të jetë ofrimi në kohë dhe me cilësi i shërbimeve për të gjithë shtetasit shqiptar në nevojë. Në nevojë për dokumentacion, informacion dhe asistencë konsulore dhe juridike në marrëdhëniet e tyre me autoritetet vendase. Mbështetja dhe sigurimi i të gjithë të drejtave për shtetasit shqiptar që punojnë mbi baza ligjore në Emiratet e Bashkuara Arabe. Kuadri ligjor. Ndërmjet të dy vendeve tona ka një kuadër të mirë ligjor, por ka dhe një sër fushash të cilat ka nevojë të mbulohen me marrëveshje përkatëse. Veçoj si shumë të rëndësishme marrëveshjet e nënshkruara ndër vite, si ajo e bashkëpunimit ekonomik, ajo për shmangin e tatimit dyfisht, ajo për nëzitjen dhe mbrojtjen e investimeve, ajo për bashkëpunimin në fushën e sigurisë dhe luftën kundër terrorizmit, apo ajo e fundit për heqjen e vizave. Me rëndësi të veçantë mbetet negocimi i projekt marrëveshjeve në proces për bashkëpunim ligjor dhe gjyqësor dhe ajo për ekstradimin. Përveç sa më lart, në punën time do të jetë dhe objektivat e mi do të jetë edhe nënshkrimi i programi i bashkëpunimit në fushën e arsimit dhe sportit. Marrëveshje për njohjen e sigurisë shoqërore. Marrëveshje bashkëpunimi në fushën e shëndetësisë, marrëveshje bashkëpunimi në fushën e transportit detar, marrëveshje bashkëpunimi në fushën e punësimit. Çështje dhe tematika të tjera me interes në marrëdhënie dypalëshe janë disa, të cilat unë po mundohem t'i veçoj. Vlerësohet mbështetja e Emirateve të Bashkuara Arabe për Shqipërinë pas sulmit masiv kibernetik dhe infrastrukturës digjitale. Emiratet e Bashkuara është një lider botëror në sigurinë kibernetike, ndaj dhe unë angazhohem të punoj për të intensifikuar më tej ndihmën dhe ekspertizën e saj për sigurinë kibernetike dhe digjitale. Bashkëpunimi në fushën e arsimit paraqet një rëndësi të dorës parë, dhe kryesisht ai në arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor.